Nga ana tjetër, unë mendoj, dhe nuk di sa të konfirmuara janë, mendoj se mes Ramës dhe Melonit, kur ka marrë form pra ky projekt, ka pasur dhe një, si të thuash, komunikim dhe një dakordësi, që Rama nuk është se ka ndonjë impakt tek majta italiane, por Meloni dhe djathta tek opozita shqiptare, siç edhe u pa me këtë telefonat, natyrisht që e kanë. Pra unë besoj që është edhe një dakordësi e ka hershme që në fillimet e këtij projekti, që me opozitën shqiptare do të merrej e djathta italiane në pushtet, sepse kishte akses. Dhe unë besoj që kjo është në kuadrin e kësaj dakordësie që Rama dhe Meloni mund të kenë pasur mes tyre. Po vetëm është për tu temi është dhe ironike, mentor, se dhe e majta italiane, pavarësisht se jo zyrtarisht, po përmes përfaqësuesve jo të ulët saj, temi kërcënoi Ramën, e kërcënoi me përjashtim nga Partia Socialiste Europiane. Dhe ndërkohë, cili është reagimi i Ramës? Rama tha, "Falni pak, po shkoj pak në Paris se do merrem me lindjen e mesme." Ndërkohë që Zoti Berisha detyrohet të tërhiqet më një herë. Tregon se sa shumë kanë ndryshuar raportet mes dy figurave politike që kanë dominuar skenën në 15 vite, 17 vite të fundit apo. Sigurisht po tregon edhe në fakt edhe një rikthim të Italisë në Shqipëri. Domethënë, po them rikthim të dukshëm, se Italia është në planin ekonomik, në planin njerëzor, në planin kulturor vazhdon të jetë në kuota të larta. Por ardhja e Tajanit shënon një figurë proaktive në politikën e jashtme italiane, posaçërisht në ato ballkanike dhe akoma më shumë në marrëdhënie me Shqipërinë. Dhe në rastin e ligjit e kësaj marrëveshjes, protokollit, memorandumit mirëkuptimës ka dy cilësime që i bën, cili ka kjo është ndruar qartësisht në një temë të politikës brendshme, madje edhe një temë politikës europiane, që ka vendosur dy bloqe të kundër dhe qëllimi i së djathtës italiane, Meloni, Tajani edhe tjerë, është për të treguar që nuk ka zëra që janë kontrastant, që e kundërshtojnë këtë marrëveshje. Do me ndonjë përjashtim të vogël. Shqipëria është kompakte, shumica e shteteve të Bashkimit Evropian, Gjermania që është e majtë, është prok, e mbështet këtë. Edhe komisioni e mbështetje, dje pas disa hezitimeve para, i quajtën që është brenda temi kornizës legale të trajtojnë, duan ta trajtojnë, ta izolojnë të majtën italiane, cila po tenton ta ndërkombëtarizojë bisedën duke rezonuar edhe me këto organizatat e mbrojtjes së drejtave të migrantëve, Amnesty International apo të tjera. Pra duan të thonë që ju jeni të vetmit që po kundërshtoni një marrëveshje nga cilat jemi ne përfitues. Dhe kjo që bëjnë nuk është kjo veprimtari, ky proaktivitet, nuk është thjesht dhe vetëm në funksion të politikës brendshme. Kjo marrëveshje ka një hidhje për mas të fuqishme shkurajuese. Pra, në qofse të thuat që shikose po nisë deri Italisë përfundon gjatë. Po do përfundosh në Shqipëri, kjo tek ata që janë duke menduar tani diku nga ato shkretira. Po s'është mendim, që marë, po, është kosto, është se trafikantët marrin eksakt deri në 10-15.000 euro për pra, këtë. Pra kjo ka një dimension dhe dimensioni shkurajues është tani. Sepse ato valet e mëdha presupozohet që vinë kryesisht në pjesën e verë. Pranverë kur pra, dhe në këtë kuadër, zhurmat që duhet vinë nga plani ndërkombëtar, nga plani italian, nga plani shqiptar, duhet jenë sa më në unison. Duhet mbajmë parasysh në një gjë tjetër që gjithçka po ndodh kur për shkakun gjykata kushtetuese angleze e holli poshtë atë marrëveshjen për të quar në Ruanda. Pra, mund në kuadër të kësaj është shumë e rëndësishme të krijohet ideja që po, por nga ana tjetër, po ashtu cleverly ish sekretari jashtëm, tani që është bërë sekretari i brendshëm, tha jo më larg se sot që marrveshja me Shqipërinë ka funksionuar. Ka ndaluar fluksin. Pra, it goes both ways, pra shkon në dy anët. Ka është ajo ana psikologjike që një marrveshje e tillë i dekurajon. Po. Njerëzit vinë sepse din çfarë ndodh. Ndodh që ti kthehesh më një herë mbrapsht ose në rastin më të keq ti shkon. Doni Italinë merrni Shëngjinin. Do thonë kjo është po. Janë kapur opozita është kapur pjesërisht edhe tek sepse është kapur në dy aspekte që kanë të bëjnë direkt me dy kryeministrat. E para në karakterin shumë të rezervuar të kësaj marrëveshje, pra transparent zero sipas tyre. Dhe efekti surprizë që krijoi në Rom dhe në Tiranë kjo marrëveshje natyrisht e dëshmon që ka qenë shumë e rezervuar. Dhe nga ana tjetër dhe tek një deklaratë e Ramës në ceremoninë në shkrimit të marrëveshjes, i cili
aty un kam parë jashtë zakonisht shumë kriticizëm dhe jehon, që kjo marrëveshje në fakt e ka nxjerrë në kontekstin atë që ka thënë Rama. Kjo marrëveshje nuk do të vlej ndoshta për asgjë, por ama ne po e bëjmë këtë gest. Dhe ai ka thënë këtë për shkak se dihet që jo, ta themi se kontestimi gjyqësor dhe legal në Itali do jetë shumë i fortë. Në 24 orë të fundit, mentori tha me drejtë jemi ndihmë, jemi në sezon tulët të fluksit të migracionit. Kanë ardhur gati 1000 veta në Lampedusa. 1200 në Lampedusa zbarkim. Tani imagjino që marrveshja mes nesh dhe Italisë është 3000 në muaj. Ndërkohë që ajo me 3 faktikisht ky lloj fluksi me 3 net Ajo është jo më shumë se 3000 herësh. Jo, 3000 herësh. Ajo numri do rri gjithkohës 3000. 3000, në qoftë në kamp, në qoftë në 1000 çdo të vjen 1000 çdo javë dhe 1000 çdo javë, pra. Patjetër, në qoftë ka rotacion po, po numri s'mund të kaloj 3001. Në qoftë nuk këta nuk trajtohen. Po kryetarin e bashkisë pushartë thotë ai mund të hapësh dhe një kamp tekun. Dhe kjo ajo do të dekurajonte plotësisht ata afrikanët. Do binte fluksi, do binte totalisht fluksi, po 3000 veta janë konstant. Tani, t'i kthejmë pak aspektit politik. Ka dy kontestime në Itali në lidhje me këtë marrëveshje. I pari është një kontestim në kuadrin e drejtave. Që një farsoj ndjen e majta italiane, po edhe NGO-t e tjerë këto organizmat e drejtave, e majta italiane që është shumë sensibël ndaj të drejtave të njeriu, të mos shkeljes lirive, këto kunder ksenofobisë që sjell e djatha zakonisht kur vjen pushtet, thot që në një farë mënyre, kjo lloj marrëveshje do t'i shkel, rrezikon t'i shkel të drejtat e emigrantëve për të reklamuar azil ose për të marrë, si të thuash, një shërbim për të trajtuar në bazë të ligjit evropian. Dhe e dyta pastaj është që edhe figurat më dha të majtës që unë kam dëgjuar dhe me habit, dhe me deri tek Prodi, që është jashtë politike normalisht, e quan një shaka e bukur. Do të thot, tallen me djathën që premtoi politik drastike për uljen e flukseve migratore dhe çfarë gjen? Gjen një appendix në Shqipëri për të stacionuar 3000 vet, që në fakt në krahasim me 170000 vetët vjetor nuk janë pothuajse asgjë. Por, domethënë, që luan teatr pas zgjidhur vet problemin.